dhe mbi gjitha Allah dhe motët, begatofti ma adhi Zot. Qëto ditë që kalon, 2021, ato që janë 3 sot, 15, 20, 2021 i duket shumë larga, i është afë. Kur ishim ne në 2001, mendojshim që është shumë largo, ja ku jemi. Që që kjo botë me shpeci dhe me vrapim po kalon. E vetë me gjoj që mbetet është besimi, edhe veprat e mira dhe të shkëlqyshme që bohen në emrin e të madhit Zot. Prandaj mos e vlerëso si shokt mirë, si shoqjet mirë, si veprat mirë, sepse vetëm i madhi Zot e din se ku është bekimi. E po shikojnë, asha lila, tjetri vdes, e ti i merë kartën dhe shkoj merë lekët në banë. Tjetëri duke vdek në spital, e ti si qonë ujë. E sa e sa zullume, bohën. E sa e sa njërës pa edukuar ka. E sa e sa njërës e se thej njërë fjallën, Zot me ju që të su shpirti. E sa e sa njërës jam kanë përbosh të hajnë tjetërin. Vetëm për pak të interesat sa i bote, kur në fakt, i madhi Zot e ka lecu shumë, se do të shverdoj që të kjerë smerë gjo me vete. Hasha lillah, na kështë bëjmë adi Zot për jetë që më këtë botë, dhe këshim vra me kohë njëri tjetërin, po për të përkoshmi që do ikim që s'do marim gjë, dhe ne pëthuj se e vrasim njëri tjetërin. Kjo është pra ignoranca totale që arin njëriu, i pa udhëzuar në të mirën.